Kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar samitin e NATO-s në Londër për të garantuar sa më shumë mbështetje për Shqipërinë për të përballuar situatën e vështirë të krijuar pas tërmetit. Por gjatë dy ditëve, shefi i qeverisë ka takuar liderët e vendeve anëtare me të cilët ka biseduar rreth sfidave që po kalon vendi sot. Unë ndjeva inkurajuar nga fakti që të gjithë ishin jo vetëm në dieni, por edhe të interesuar të dinin më shumë. Dhe faktikisht kemi diskutuar me partnerët europian, unë bërë bisedë gjatë me presidentin e Francës, me kancelarin, me kryeministin e Hollandës dhe me një sër liderësh tjerë. Kryeministri i Danimarkës ka qenë zakonisht e përfshirë dhe interesuar në diskutim kryeministri Conte. Po kështu edhe kryeministri i Kanadas, me presidentin Trump kemi folur, me presidentin Erdogan kemi folur, dhe të shikojmë tani më tutje, por qëllimi është për të organizuar një konferencë të madhe donatorësh, dhe kjo ka qenë ajo që më kam kërkuar. Reagimet e parë janë pozitive. Nga samiti i Aleancës Atlantikut Veriut, kryeministri Rama ka përsëritur edhe ftesën drejtuar rivalit politik Lulzim Basha. Nuk ka asnjë sens që vazhdoi historia me deklarata, me komunikata në distancë, kur ne të gjithë jemi jo vetëm të goditur nga një ta tragedi, por nga tjetër të gjithë jemi në nevojë për të ndërtuar çatin e një shtëpie shumë të madhe sa shtëpia politike, si shtëpia e Shqipërisë. Nga Londra, shefi i qeverisë ka udhëtuar drejt Romës sërish për të kërkuar ndihmë mbështetje për procesin e rindërtimit të vendit pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit.